Arkimed Lushaj, i njohur ndryshe si Stresi, e ka mbështetur Gjestin që nga fillimi i shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Ai ka komentuar situatën e Joz Markut me fituesin e këtij edicioni, incident që ndodhi një javë më parë, ku Joz Marku i qëlloi me shpullë Gjestit. I njëjti thotë se Jozi në rend të parë ka qenë bari delesh dhe është marrë me kullos. Në radhë të parë ka qenë bari delesh, është marrë me dele, me kullota, me lopë andej ku ka ndenjur. Ja kam thënë edhe kur të jetë prezent, bari nuk është ofendim, u shpreh ai. Moderatori i kërkoi që të mos e ofendonte në këtë lloj mënyre. S'kam asgjë të komentoj, ja ka lënë publikut e di vetë ta gjykojë, nuk ka qenë Gjest i hijshëm dhe kaq, tha Stresi ndër të tjerash, teksa dukej mjaft i acaruar me situatën që Jozi krijoi me Gjestin brenda shtëpisë së famshme. Lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.